pyetja që prindrit i bëjnë njëri tjetrit, zakonisht ngatrohen dhe gjyshet dhe hallat dhe tezet, është që si të rrisim imunitetin fëmijëve. Këto nënat e reja thonë ka multivitamina. Gjyshet thonë, po ç'është ky multivitamin, i bam, jepi, çu jepi ashtu. Do të si rritet imuniteti i fëmijës? Imuniteti i fëmijës rritet duke u smurur. Sigurisht, kjo është e para, këtë do të thoja. Për fat të keq, të themi në thojza, është përballja me smundjen që e përball fëmijën sistemin e vet imunitar për ta njohur këtë shkaktar dhe për të krijuar sistemin e vet mbrojtës ndaj kësaj sëmundje. Dhe vlen për tu, meqense u prekëm në këtë temë dhe kisha ndërmend faktikisht sepse ndjeshmëria ndaj vaksinave e popullatës është paksa e dyshimt, të themi, ka një refuzim stajativ ndaj kryerjes së vaksinave. Dhe ndoshta është momenti pa nisur ende ose sa po ka nisur sistemi i shoqërizimit në qerë dhe në kopshe dhe në shkolla, prindrit duhet të respektojnë kryerjen e vaksinave si mbas kalendarit vaksinimit në Republikën e Shqipërisë. E qartë, se lehen në shkolla ato qertë të tjera? Pa diskutim që nuk lejojnë qertë, po ka prind rezistent, duhet mendoj që prindi është përgjegjës për jetën dhe për shëndetin e fëmijës, duke e imunizuar në mënyrë artificiale, pra në përmjet vaksinave, ti kryon mundësi që fëmija ytë... Kapet prind të kjo argumenti, se na thatë juve për Pfizerin, po ja Pfizeri, i bëri këshu, e ke... Vaksina e Pfizeri dhe Covid është një histori tjetër. Historia e kalendarit vaksinimit është shekullore, është e provuar, është e vlerësuar, janë të vlerësuara benefitet e këtyre vaksinave, si të domosdoshme. Nëse një prind mund të hamëndsoj që vaksina mund të japi një efekt anësor, ai nuk e di që kjo smundje nëse fëmija është i vaksinuar, jep në përqindje shumë të lartë mundësinë e humbjes jetës së fëmijës, dhe nëse e mendon këtë do jetë më i përgjeshëm për ta realizuar. Folim për fëmijët, po në fakt edhe për të rriturit. Edhe të bashkuarit aty janë. Edhe për të rriturit ne nisim tani në stinën e vjeshtës, besoj në fillim të muajit tetor, vaksinimin e popullatës të grupeve vulnerabile, pa moshuar, të smurët me smundje kronike, të vaksinohen falas në ambientet e qendrave me vaksinën e gripit. Por ti tërheqësh vëmendjen njerëzve pra, që vaksina nuk bëhet kurrë zë gripi. Absolutisht, sepse kemi një periudhë të themi dritare në cilën trupi i përballet dhe sistemi imunitar prodhon ato të themi ushtarët e vet mbrojtës për ta përballuar më lehtë smundjen, për ulur në maksimum numrin e shfaqjes së rasteve të komplikuara. Po, më tepër që nuk është çudi mbi vendosja. Pa diskutim. Gjërave janë nga dhjetori, nga janari, nga shkurti. Pa diskutim, sigurisht stina e ftohtë sjell me vete dhe rritjen e numrit rasteve dhe mënyra tjetër e rritjes së imunitetit, sidomos te fëmijët, është mënyra e rritjes ushqimit kryesisht. Dhe mënyrës edhe qoftë dhe mënyra e veshjes së ushqimit të fëmijës. Nuk them që një fëmijë që ha shumë është i shëndetshëm dhe ka krijuar të sistemit imunitar. Fëmia duhet të ushqehet me substanca të cilat ndihmojnë në rritjen e tij, në rritjen e imunitetit të tij dhe mbrojtjen nga smundja. Megjithatë, doktoresha, njerëzit prirën drejt trashëgimisë familjare, domethënë. Pavarësisht që dalin mjek në ekrane pafund, që thonë le të themi në kuptimin e mirë të njëjtat gjëra, përse i përsërisin përsëri. Më kujtohet edhe vjet po ky muhabet. Përsërit, përsërit, jo kështu, jo ashtu, prap atë që thotë gjyshja, halla apo tezja. Domethënë, se më çu gjeti juve. Më kupton? Edhe sado që ne i përsërisim, prap prindit vazhdojnë me atë. Okej, bëj si duan, por në fund fare prap te mjeku do përfundojnë. Puna është mos përfundojmë. E drejt. Me krah të lehta, e dashur, dhe të uroj gjithë të mirat, edhe paq sa më pak lodhje dhe stres. Faleminderit. Të dashur miq, ishim me doktoreshën e cila na foli pikërisht për virozat e pritshme dhe kujdesin për to. Ishim me doktoreshën Bruna Shiroka.